Këto janë nga Mirdita. Nga Mirdita. Sa fëmijë ishin? Ka 6 kalamaj. 6 fëmijë. Me kë jetonin këtu vetëm me djalin? Kjo Jo, ai ka qenë jashtë. Ai tani është kthyer, domethënë. Ai të shti di që ama. Si i ra pikën të në kokë. Aha. A në vdiq. Ai i bite herët gjatë prej plakës. Po ky po zotëria që humbi jetën sot, si ka qenë? Jo, mirë, mirë. Punonte këtu, Po, ka qenë me lop, me lop. Ju si i njihni si familje? Mirë. Jetonin vetëm të dy në banesë apo kishte edhe pjesëtarë të tjerë? Ka pas në çunin. Ka pas dhe fëmijë të tjerë. Jo, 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 ka qenë janë jashtë gjithë ata. Vetëm gjithë ky jashtë. me të birin që ka bërë vrasje. Ka qenë e plaka, për plaka vdiq. Me kë kanë qenë sot në shtëpi ata? Po dim, ne s'kemi Valla, qenë s'kemi shtëpi. se di, valla, Se kemi. më tre. Ne kemi qenë. Ma tre, po. Për mysafir. Po kush e njoftoi për ngjarjen? Se dim Nuk e di, fare, se më të rrejt. Ju e Nuk e di. njihshit Gruaja 25 kujt? vjeçare? E djalit 25 vjeçar. Jo, A, a ti Po, që i ka biçar, është biçar e i çuni. Ne tash i erdhëm, se ishim mysafir. vdekur?